Interesante se t'ja vlen, a? Shumë kur që është hupin vetën. Ja vlen sinti. E, a dini pse ja vlen që kjo muzikë? Dhe vesh mos ja dajtë saj. Qeveria rrit shtesat për lehonat. Shkoj për lehonat! Dhe, qeveria! Zishte po keshët. Vazhdoj me... Vazhdoj me pensionistët. Po, ndan nga 100 euro për pensionist. E, Pardon, të prindt e mi 200 po hekan. Opa! 100 nana, 100 baba. Money! Edhe pak do vjet, edhe djali pensionist, edhe 100, 300, bravo! Vazhdojmë me 100 e tjera, ndan nga 100 euro për fëmijë. Bravo! Po dhe ke tani. A pi bjen kjo re që unë i marrë dy fëmijë që i kam 200 euro? Jo, pse ki njoni A? fëmi, valla, u rritaj. Ai 18 që nuk botës apa? Po, ai, një qishe për të s'ka. Ai, vish ka të Shkojmë me merë. një qishe! Bravo! Edhe, po thot, që. Ka të reja. Nga 100 euro për sektorin privat! O, djem, O, djem, kuletat. Bravo, djem dhe vojza një qishe! A dëni me sharos shefin? Me ka një akullore, një ja, kafe se shumë lirë kafe, ja? Edhe akullore ka lirë. Me qebapa se ishin shtrejt, 5 euro 10 që ish. A bërë me më sharos me qebapa? 5 që? Si del 5-ja, 10-ja. Qa me ku me 5 që ku e ka zhallë. Dhe Qa po më dhimet Kevini, a? A, somo student. Po Nga 100 sektori, euro për studentët! Bravo! sektori privat. Hajde, hajde, hajde! Çfarë kohë ideale, a, pak para zgjedhjeve. Dhe ke je djeg, po të kalzej. Të këshë që ato të thejsha, mos i ka Mos në provime, diplomo. për student, për student. He? Opa! Çfarë këta Pa, po të s'ka shtëri, dhe, a? po. Do këtë dush me libreza, s'di që shka kjo rrugë. Me librez partiz. Bravo, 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 shumë mirë. Një qishet pas kanë më shkep, që ere djali që s'pas ka shku men, ja. Edhe student, edhe i punësum. 200 euro, ti, ky tha, ta qes një peshe, edhe se lekësht, veç një qishe, ti dush me më qit 10 qebapa. Ja, 10, 10, aj se 200 euro kam i marrë. Ama mos aplikot për dyjat për njëherë se dje në koksim. Shkon njëherë me njonën, e lë një 10 minuta e për një qaja diçka, aplikon ose si student.